Takime me qytetare, vizita në lagje të kryeqytetit ka zhvilluar kryetari aktual dhe njëherësh kandidati i Lidhjes Demokratike dhe për një mandat në krye të Prishtinës përparem Rama. Krahas takimeve me banor të lagjes Dardania, Rama në ditën e tretë të fushatës për raundin e dytë të zgjedhjeve lokale ka shpalosur disa nga projektet e përfunduara në lagjen Ulpiana. Jemi këtu në kurrizin ikonik, ku kemi bo punë të mbaja në tunel poshtë e tash e tutje do të fokusohemi në fasadimin e gjitha këtyne fasadave, të cilat nuk janë prek që ma shumë se 40 vite. Premtim për investime në pajisjen me ashensor të objekteve banesore në Fushë Kosovë ka bërë edhe kandidati i LDK-s për kryetar të kësaj komune, Besnik Osmani, i cili për kundërkandidat në balotazh e ka avalon prebezën nga lëvizja vetëvendosje. E në Suharek, kandidati Ardian Shala ditën e tretë të fushatës e ka përqendruar në takime me banor të fshatrave dhe me pensionist. Me shumë respekt e mirënjohje, e falenderim për çdo familje, për besimin dhe për krahjen që më kanë dhënë në zgjedhjet e 12 tetorit. Bashkëpunimi me banorët e Semetishtit ka qenë gjithmonë i sinqert dhe i frytshëm, dhe se çdo hap i bërë është rezultati i këtij bashkimi. Më 9 nëntor do të jemi bashkë për të vazhduar punën e nisur, për zhvillim, për përparim dhe për të ardhmen e përbashkët të Suharekës. Arber Ismaili, që është kandidat i LDK-s për kryetar të Gjilanit, ka shpalosur prioritetet në fushën e shëndetësisë. Ai nëpërmjet një postimi në Facebook ka premtuar punësim për mjek të posaDiplomuar, që çdo qytetar ta ketë mjekun e vet, si dhe pajisje moderne e efikasitet në menaxhim. E Gjafer Gashi, që synon edhe një mandat si kryetar në Obileq, i numëroi investimet për kulturë e sport. Kompleksi sportiv të stadioni Agron Roma dhe palestra sportive Adem Jashari. Si që dini ju, janë krijuar hapësi dhe mundësi të shumta për rinin. Shtëpia kulturës, biblioteka, sheshe, porçe, fusha sportive mbi 33 sosh. Gjithashtu jemi duke ndërtuar edhe pishinën gjysmë olimpike, një pishinë për fëmijët që lënë mësimorët ta kenë edhe notin. Në Prishtinë, LDK-ja ka dalë partia e parë në zgjedhjet e 12 tetorit. Në Fushë Kosovë, Osmani ka dalë i dyti dhe ka lidhur koalicion me kandidatin e tretë Rahim Tërnava nga PDK-ja. E në Obileq, Gashi ka dalë i pari.